ADA Veripojës vazhdon pregatitjet për sezonin e ri futbollistik 2022-2023 me presidentin e klubit të ADA-s Alfred Pietri. Këtë Pietri keni dhënë pas një sezon jo shumë pozitiv, por gjithsesi mes skuadrave më të mira të Shqipërisë në kategorinë e dytë. Por se të qoftë, ADA nuk e ka vendin në kategorinë e dytë. Çfarë mos është përmerren nga presidenca për ta ngjitur ADA-n e Veripojës në vendin që i takon? Po, është e vërtet, 2-3 vitet e fundit nuk kemi hesë si që duhet në meritme që ADA është mësu tjetë në vitet e kaluara, me sa tyre ekipe me të mira, por gjithësësi e s'kemi pas në ambicje që ta nëzirim në një kategori me lartë për arsujë të ndryshme, sidomos ato dhjen janë ma shumë financiaret, por shpresojmë se këtë vit do tjetë një vit ndryshe, që nga fillimi i sezonit duke fillu nga akademia që me ekipe zinxhire që kemi edhe në vazhdim. Dhe shpresojmë se këtë vit të kemi 100% ndryshe nga vitet e tjera. Realisht opinioni sportiv dhe kujton ADA-n e Veripojës në kulmet e saj atëherë kur sfidonte edhe skuadra me shumë traditë, kur eliminonte Dinamo në Kupën e Shqipërisë apo edhe Partizanin. A mendoni se do të vijë ajo ditë jo shumë larg për tifozërinë e Veripojës? Shpresojmë që këtë vit të thashë edhe një herë që do ta fillojmë disi ndryshe për vetë ambicet që kemi këtë vit edhe bashkëpunimit që kemi pas edhe me Djelminë Shkodrane. Shpresoj edhe këtë vit që edhe bashkia me kryetarin e ri tash të bëjmë edhe diçka ndryshe, që këtë vit kemi ambicje reale, por gjithsesi ne s'mund të flasim përpara kohët, vazhdojmë me fillimi, kjo është e rëndësishme shumë për ne, që fillimi të jetë një nisje e mbarë. Pikisht për bashkëpunimin me Djelminë Shkodranë dhe me teknikun Arber Shqitani, ka qenë një sezon një përvojë pozitive vitin e kaluar kjo bashkëpunim? Po, pa tjetër, ne kemi ambicje që kemi pas për vitin e kaluar, ka qenë thjesht qëndrimi në kategorinë e dytë, por me djemëtëri që profesor Arbri ka punu shumë mirë me ta dhe jemi shumë kënaqur me punën që ka bërë deri në këtë moment Shqytani. Në objektivin e Shqytanit, por edhe të klubit ADA me në krye ju, zoti Pietri, ka qenë kryesisht edhe promovimi i elementeve të ri. Dhe duket se kalimi disa elementeve të nga ekipi i ADA-s apo dhe Djelminë Shkodrane në ekipet e huaja është një sinjal pozitiv. Po, kemi pas kontakt, është e vërtet, kemi pas kontakt dhe kemi nisur edhe për të para atje, vazhdojnë kontaktet, kemi në bisedime me 2-3 futbolistë që shumë shpejt dhe t'jenë pjesë e ekipeve në Itali. Në drejtim të stafit teknik, do t'ketë, do t'bjoj e staf teknik, apo do t'ketë ndryshim? Jo, ne do, këto ditë kemi lënë një takim edhe me drejtuesit e klubit dhe më bashkëpunim edhe me Djelminë Shkodrane që për vazhdimësinë. Ku është shikoj zoti Pietri këtë sezon, ADA-n dhe tjetë? Them që në zonën e pretendimeve? Pa diskutim që do të jetë në zonën e pretendimeve dhe me ambicje të qarta për kategorinë e parë. Dhe për ta mbyllur zoti presidenti në lidhje me terrenin sportiv, është folur prej kohësh se stadiumi Adriatik i Veripojës nuk është në gjendjen e duhur për të përmbushur kërkesat e një ndeshje futbolli kombëtare. Çfarë po bëhet në këtë drejtim? Po, është vërtet, po këto ditë do të kemi takim me presidentin Duka dhe shpresoj që do të bëjmë diçka të fusha që ta rregullojmë disi edhe ambientet e jashtme dhe terrenin. Po pritet një ndërhyrje edhe me mbështetjen e federatës? Them që po. Kur mund të ndodhë kjo? Pas takimit që do bëjmë shpejti me presidentin Duka. Dhe sezoni i ri sportiv mund ta gjej ADA-n e Veripojës me një ambient të ndryshe? Them që po, edhe në qofë se nuk arrim në ditë të para, ne mund të bëjmë zhvillim ndeshje edhe në një fushë tjetër, në qofë se nuk arrim me punimet që t'jenë në kohën e duhur. Do të vjetë e falenderit dhe sukses e ADA-s Veripojës për të rikthyer në ato pozita që i takon. Falenderit dhe ju si televizion.